Dhe duke filluar që nga java e arshme, ne do të hapim në mënyrë graduale, në mënyrë të programuar, moratorium. Fillimisht duke lejuar lëvizjen e kafshëve nga stallat drejt therrëtorëve dhe më pas lëvizjen e tyre të kontrolluar nga stalla drejt tregjeve apo nga stalla në stall. Kjo është një strategji tashmë e rakorduar dhe e mirë ndërtuar me vendet e Bashkimit Evropian. Sigurisht me autoritetet lokale do bëjmë vlerësimin e shkallës dëmit. Pasi ato janë dhe zonat varfër, dhe unë kam gjithë mirë kuptimin dhe ndjeshmërin që për blektorët është një humbje madhe. Dhe sigurisht do shikojmë mënyrat e kompensimit, të cilat mund mos jenë do mos është mërish vetëm financiare, por mund tjenë dhe zëvëndësim me krerë të shëndoshë.